Vetëm pak kohë pasi kishte dalë nga burgu, është ekzekutuar me breshëri automatiku 60-vjeçari Martin Bardhi. Ai u qellua për vdekje teksa ndodhej në shoqërinë e tre personave të tjerë në lokalin e tij 10 metra përballë komisariatit të Rrëshenit. Ishin dy persona të maskuar të cilët qelluan me breshëri automatiku nga një mjet tip foristrad në drejtim të tavolinës ku ishte ulur 60-vjeçari Bardhi. Breshërit e automatiku në drejtim të shënjestrës vijuan edhe për 20 metra, teksa mjeti ishte në lëvizje, ndërsa autorët zbritën dhe nga mjeti për të qelluar derisa u larguan. Nga të shtënat 60-vjeçari Martin Bardhi mbeti i vdekur, ndërsa tre të tjerët, njëri prej të cilëve djali i Xhaxhait, Indrit Bardhi, Olti Gjinisi dhe Ilir Bardhoku, me të cilët ai ishte ulur në tavolin, mbetën të plagosur. Ata u transportuan në spitalin e traumës ku mësohet se ndodhen jashtë rrezikut. Gjithçka ndodhi brenda pak minutash, ku dy persona të maskuar janë afruar dhe kanë shkrerur armët, dhe më pas kanë zbritur duke vijuar të qellojnë sërish. Pak pas ngjarjes, policia gjeti një furistrat që digje në fshatin Gëzi, që dyshohet se është përdorur nga autorët për kryerjen e vrasjes. Hasmëria mes familjeve Bardhi dhe Reci, e njohur prej vitesh, dyshohet se është shkak për ngjarjen, ndaj ajo mbetet pista kryesore hetimeve. Dihet konfliktet që kanë pas fisi Bardhi me fisit tjera, dhe po punojmë për zbardhjen e identifikimit sa më të shpejtë dhe kapin autorëve. Forca të shumta policie kanë rrethuar zonën dhe me qëllim kapjen e autorëve janë ngritur pika kontrolli në rrugën e Kombit, në drejtim të Kuksit, Laçit, Lezhës dhe Dibrës. Martin Bardhi ishte emër i njohur për policinë. Në mars të këtij viti ai qelloi me armëzjarrin në drejtim të automjetit të Sajmir Reçit, nipi i Kastriot Reçit, i vrarë me snajper në muajin janar të vitit 2021 në Rrëshen. I riu, i cili më herët ishte konfliktuar me të birin, i shpëtoi atentatit falmjetit të blinduar. Për këtë ngjarje Martin Bardhi u dënua me burg dhe kishte shumë pak kohë që kishte dalë prej aty. Konfliktet me fisin Reçi është një nga pistat në të cilat policia po heton për identifikimin e autorëve të krimit.